për Këshill Bashkiak të Tiranës? Po mund të jap tre arsye kryesore, besoj ka disa, po tre janë kryesore. E para se unë jam kam lindur dhe jam rritur në Tiranë. Kam jetuar gjithë jetën time në Tiranë edhe kam parë disa zona të Tiranës gjatë kësaj kohe, kështu që them se e njoh qytetin shumë. E dyta është unë kam punuar një pjesë gjatë punës time profesionale në media. Edhe kam parë që ka dy lloje individësh për sa i përket angazhimit publik. Ata që kritikojnë dhe shumë mirë bëjnë edhe analizojnë, po pa bërë asgjë vet, thjesht duke anatemuar apo duke thënë kjo nuk është mirë dhe pik dhe unë e bëj më mirë, po nuk e bëj. Thjesht them që e bëj dhe një lloj tjetër i njerëzve të cilët atje ku kanë mundësi, atje ku jepet shansi, mund të kontribuojnë me dijet, punën, energjinë e tyre në çdo moment. Ti ke bërë këtë në të kaluarën për shembull, konkretisht? Po, ke kontribuar? Un kam, ju thash, kam duke qenë se kam punuar në media, kam gjithmonë kam vënë re se bëja këtë rolin e atij që kritikonte, atij që pyeste, atij që intervistonte, siç jemi edhe bashkë tani. Dhe ky është roli i medias dhe jemi shumë në rregull. Po teksa intervistoja, vija re që kishte dy lloj njerëzish. Dhe preferoj të jem ke ky lloj dytit me që mund ta mundësia që të kontribuoj për qytetin tim. Dhe arsyeja tretë është shumë natyrore, un jam bërë baba prej pak më shumë se një vit. Dhe besoj të gjithë ne kur bëhemi prindër, mendojmë shumë ndryshe. Jo, mendojmë shumë ndryshe për ambientin ku po jetojmë, për qytetin ku po jetojmë, për politikat publike që po ndiqem, për nivelin e jetesës me cilën jetojmë për ditë, dhe duam më të mirën për fëmijët tanë, kështu që nëse nuk tentojmë ta bëjmë vetë, nuk mund të presim nga dikush tjetër pastaj që të kontribuojë për të mirën e familjes tonë. Të të rojë fëmia njerë, ta kesh me jetë të gjatë. Ti, Enio, je një nga ata njerëzit që konsiderohen risia e listës Partisë Socialiste për Këshillin Bashkiak. Po, do shta nga background i besoj, se unë kam patur mundësi të bashkëpunoj shpesh me Bashkinë Tiranë, shumë vite, shumë për para, jam dhe ata të rinjë që kur pash ndryshimin e Tiranës në fillimet fare, mendova që po, kjo është rruga që duhet ndjeki Shqipëria dhe duhet zhvillohet. Ndoshta me detyrën publike në Ministrinë e Bujqësisë prej pothuajse 2 vjetësh, mësova që ka edhe një mundësi tjetër për të ndihmuar njerëzit, për të gjendur tregut, për të rritur opsionet, për të rritur nivelin e jetesës, me anë të asaj detyre aty. Kështu që kjo është një detyrë tjetër që shkon tashmë në nivel lokal, në nivel të drejtë për drejtë, jo vetëm politikë bërje, po në nivel të drejtë për drejtë ndihmës. Ndoshta kombinimi i ekonomisë, bujqësisë dhe qytetit Tiranës mund të ishte një dhe do jetë besoj një formulë shumë e mirë për të ndihmuar në vendimarrjen e qytetit. Pak më parë në vendin ku je ulur ti ishte ulur zoti Oketa dhe po analizonte takimet elektorale socialiste dhe gjuhën e përdorur nga zoti Veliaj, premtimet e pambajtura të tij ndër vite sipas zotit Oketa. Më the pak më parë se duke qenë çun Tirone, le të themi ti i njeh mirë zona të ndryshme të kryeqytetit dhe un perceptova që ti ke kuptuar që janë zhvilluar me vite apo jo. Si djalë i ri, çfarë të ka bërë përshtypje më së shumti në Tiranë dhe që ti dal nga dal pastaj të bëri që të afrohesh me socialistët dhe jo me demokratët, ë? Nëse bëjmë një shiko, një krasim po, dakord jemi. Un si çdo njëri tjetër, kur vendos ndërmarrë një detyrë publike apo një angazhim publik apo ka mundësinë që të bisedoj në lidhje me këtë angazhim, sheh kush janë opsionet më të mira dhe për mua, po besoj dhe për shumicën, opsioni më i mirë është Partia Socialiste për të kontribuar në këtë moment edhe më tej. Tirana sot nuk ka asnjë lidhje me Tiranën e para 8 apo 10 viteve më parë. Nuk ka absolutisht asnjë lidhje, qoftë në përqasjen ndërkombëtare, qoftë në mënyrën e jetesës këtu, qoftë në aktivitetet që ndodhin këtu. Edhe në aspektin ekonomik do doja ta analizonim pak. Patjetër, po. Nuk ka lidhje me vitet më parë, mendoni? Jo, absolutisht jo, nuk ka lidhje. Mjafton shihni shifrat, është trefishuar numri i bizneseve, është pothuajse dufishuar paga mesatare brenda qytetit të Tiranës, është rritur konkurrenca ndërmjet sipërmarrjeve, në konkurrencë të shëndetshme, pra në një farë mënyre të ulen çmimet si pasojë e konkurrencës shëndetshme krahasimit. Janë shtuar tipologjitë e të bërit biznes në Tiranë, pothuajse të gjitha tipologjitë e biznesit nuk mungon asnjë gjë nëse ti ke dëshirë të punosh. Autoriteti lokal, pra Bashkia e Tiranës, është përditë e angazhuar që të mund ta ndihmoj komunitetin, të gjendet komunitetit, të investoj në qytet, po mbi të gjitha të tregoj që Tirana
ngadalë ngadalë në mos të ka arritur të jetë kryeqyteti më i rëndësishëm i Ballkanit, jo vetëm ekonomikisht, por mbi të gjitha ka pamje njerëzore. Pra këtu të janë gjithë eventet, tashi nëse e keni ndjekur po bëhet edhe qendra e konferencave, pra turizmi konferencave që është një element shumë novator në llojin e turizmit, po ndërkohë sill të ardhurat, sill punësim, okupon godina, paguan qera, paguan rroga, sjell të rinj, sjell profesionist. Pra, është një dimension i ri fare ekonomik i turizmit që mund ta japi vetëm Tirana, vetëm një kryeqytet mund ta ofrojë. Ka ndihmuar në këtë që thoni ju edhe eventet që janë zhvilluar për shkak të Tiranës kryeqyteti evropian. Patjetër, u bë një finale e një nga tre kupat më të rëndësishme të Evropës, si është dhe vendi më i rëndësishëm i futbollit në botë, kështu që dhe aty besoj impakti ka qenë jashtëzakonshëm, hotelet u zun sot e kësaj dite. Trajneri Mourinho dje bëri një batut lidhje me finalen e Tiranës në konferencën e tij për shtyp. Pra, janë elemente shumë të vogla që në pamjen e parë nuk duken, por ndikojnë drejt për drejt ekonomikisht. Dhe nuk është kjo puna kryesore e Bashkisë Tiranës, dhe nuk duhet të jetë vetëm kjo puna kryesore, po e përmend si një element novator, pra nuk ndalon këtu. Edhe pse Tirana sot është shumë ndryshe nga 8 apo 10 vjet më parë, por nuk duhet të ndaloj këtu. Tirana ishte kryeqyteti i rinisë, është kryeqyteti i sportit, duhet të jetë kryeqyteti i shumë gjërave të tjera, në mënyrë që ne të kthehemi në pol vendimarrës ekonomik të gjithë rajonit Ballkanit. Ballkani perëndimor po merr vëmendjen, e ka marrë vëmendjen e Bashkimit Evropian. Shqipëria e ka hapur negociatat dhe ne që nga qershori e tutje fillojmë screening, fillojmë të jemi për erë më afër. Duhet që kjo shoqërohet dhe lokalisht, dhe po ndodh dhe lokalisht, dhe Tirana e përfaqëson dinjësisht këtë rrugë që ka marrë kryeqyteti për të qenë pikë fokale ekonomike dhe shoqërore e jo vetëm Shqipërisë, por e gjithë rajonit Ballkanit Perëndimor.